Mirë se erdhë të dashur Luan në Letrën të Fen. Jam Diana dhe do bëj leximin e juaj të javës. Të dashur Luan, kam zgjedhur 6 letra dhe 1 oracle, siç e shihni. Kjo javë ka një energji shumë interesante për ju të dashur. Nga një anë dalin letra të forta për dashurinë, partneritetin dhe mbështetjen, ndërsa nga ana tjetër ju paralajmërojnë të mos jetoni më po sikur, me një lloj skepticizmi, dyshimi të dashur Luan. Historia juaj flet për dikë që apo letrat e juaja flet për dikë që po merr kontrollin e jetës së vet, por duhet të zgjedhësh me zemrën dhe iluzioneve. Në fund fiton Luan ai që jeton të tashme. Fillojmë leximin e juaj me perandorin. Java ju gjen më të fortë se zakonisht në punë, në biznes apo në familje. Ju jeni ai person që merr vendime. Mund të keni një takim me një person me autoritet ose vetë do të merrni rolin e drejtuesit Luan. Mos keni frikë të vendosni kufi. Jo të gjithë kanë të drejtë të hyjnë e të dalin nga jeta juaj kur të teket. Pastaj del 2 të kupës. 2 të kupës. Kjo është një nga letrat më të bukura të marrëdhënieve, që nuk thot vetëm dashuri, por dhe punë, për ata që janë lidhje sjell afërmitet dhe biseda të sinqerta. Beqarët mund të njohin dikë me të cilën komunikimi rrjedh natyrshëm, ndërsa për ata që presin një ribashkim mund të ketë një kontakt ose një takim që hap një derë të re, por gjithçka duhet të ndërtohet mbi respekt dhe jo mbi krenari. Nëse ka të bëjë me punë, vërtet një person që mund të bashkëpunoni një kohë të gjatë me këtë person, një mundësi, ta them kështu. Dhe del të dashuruarit pas letrës 2 të kupës. Kjo nuk flet vetëm për dashuri. Të dashuruarit flet për zgjedhjet. Do të vijë moment ku duhet vendosni çfarë doni vërtet. Nuk mund të ecni në 2 rrugë njëkohësisht. Zemra do të kërkojë një gjë, mendja një gjë tjetër. Merrni kohën tuaj për mos të rrini përgjithmonë në mes të urës. 9 të monedhës është letër shumë e bukur për vetëvlerësim dhe stabilitet. Pavarësisht çfarë ndodh rreth jush, ju do ta kuptoni se nuk keni nevojë të varreni nga askush për të qenë të lumtur apo të suksesshëm. Disa mund të marrin një shpërblim, të tjerë të shijojnë frutet e punës së tyre. Dhe këtu shfaqet 7 të kupës të dashurit e mi. Kujdes nga iluzionit. Kjo është ndoshta ajo që jeni duke po sikur, po atëherë, po ndoshta, po kjo është ajo që ju bën paksa. Dikush mund t'ju premtoj shumë e të bëj pak, ose mund të jeni vetë ju që krijoni skenar në mendje pa patur ende fakte. Mos ndërtoni histori vetëm sepse dikush ju pa 2 herë në sy, ju buzëqeshi. Prisni veprimet, jo fjalët, apo ato shikime, ta them, nëse ka të bëjë në dashuri. Nëse ka të bëjë për punë, do të thotë çdo gjë, jo çdo gjë është e duhura për ju. Prisni, vazhdoni hulumtimet për atë person, nëse duhet të keni një bashkëpunim dhe të shikoni veprimet e personit. Dhe java mbyllet me 9 të shpatës, një letër e ankthit, por jo domosdoshmërisht problemeve reale. Dhe kjo janë i lidh me këto iluzione 7 të kupës, pra jo domosdoshmërisht problemeve reale. Shpesh tregon se mendja krijon frikë më të madhe se sa vetë situata. Mund të ketë shqetësime, por Luan jeni duke i rritur dhe duke i dhënë një kahje apo një storje komplet tjetër në kokën e juaj. Mos e çoni veten në orën 3 të natës duke analizuar një mesazh me 5 fjali. Mendoj njëherë, okay, ose është thjesht okay. Nuk është kod sekret. Do thotë, ta analizoni. Pra historia juaj është merrni kontrollin në jetën e juaj.
të jetës së juaj. Sepse hapet mundësi e bukur në dashuri, në punë, partneritet, të përballeni me zgjedhje të rëndësishme dhe aty do kuptoni sa shumë vleni, shmangni iluzionet dhe në fund të shlironi nga frikrat që që ju kanë mbajtur dhe po ju mbajnë peng të dashur Luan. Se marri pak me humor, do thosha kështu, këtë javë mos bën hetimi si FBI, vetëm sepse dikush ishte online dhe nuk ju shkroi, ndoshta po punonte, sepse ndodhe kjo, pse s'u le mbrëmja, edhe pse ishte online. Mund të ketë punuar, mund të ketë... Kjo ishte thjesht një shembull që t'ka duaj fare ndoshta me situatën e juaj, por që mos imagjinoni në kokën e juaj gjëra që nuk qëndrojnë. Mesazhi Oracle është: shikoni, ka diçka shumë të rëndësishme. Mos jetoni në të shkuarën apo as ande as kthej, është past the future, e kaluara dhe ardhmja, dyert janë hapur për diçka tani për të krijuar të ardhmen. Dhe mos u shqetësoni aq shumë për të ardhmen, pra sa të humbni të tashmen. Mundësia që kërkoni është para jush, jo pas jush, apo të them në të kaluarën apo në të ardhmen. Sa më shumë të jeni të pranishëm të dashur Luan, aq më qartë do të shihni rrugën tuaj. Forca juaj nuk qëndron te kontrolli i gjithçkaje, por tek besimi se mund të përballoni gjithçka që vjen. Kur jetoni të tashmen, edhe ardhmja fillon të punojë në favorin tuaj, të dashur Luan.